Territori shqiptar për datën 18 dhjetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme duke sjellë mot kryesisht me vranësira dhe intervale kthjellimesh në disa zona. Paraditja do të shoqërohet me vranësira të shpeshta në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja sjell përmirësime graduale dhe intervale me diell kryesisht në zonat jugore dhe juglindore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 17 gradë Celsius në zonat e ulta dhe bregdetare. Gjatë ditës priten rreth 2 deri në 3 orë diell në zonat ku vranësira do të jenë më të pakta. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi juglindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 18 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 18 dhjetor do të jetë rreth orës 6:54 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:20 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 11 deri në 14 gradë Celsius. Kukës, 9 deri në 12 gradë Celsius. Peshkopi, 8 deri në 11 gradë Celsius. Tiranë, 13 deri në 16 gradë Celsius. Durrës, 12 deri në 17 gradë Celsius. Kavaj, 11 deri në 16 gradë Celsius. Elbasan, 12 deri në 15 gradë Celsius. Bera, 11 deri në 16 gradë Celsius. Korçë, 6 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë, 13 deri në 16 gradë Celsius. Gjirokastër, 10 deri në 15 gradë Celsius. Sarandë, 11 deri në 16 gradë Celsius.